Ish-zëvendës ambasadori i Kosovës në Gjermani Blerim Canaj tha se zvaritja e zbatimit të marrëveshjes bazë Kosovë-Serbi pritet të zgjasë edhe më tutje, derisa Bashkimi Evropian dhe SBA-ja të jetë më vendosur për shtyrjen përpara saj. Megjithatë, dje u arrit dakordimi për krijimin e komitetit të përbashkët monitorues, i cili do të monitorojë dhe mbikëqyrë zbatimin e marrëveshjes bazë Kosovë-Serbi. Diplomati Canaj thot se ndonjë destabilizim i mundshëm në veri për shkak të zgjedhjeve të 23 prillit do të çrregullonte dinamikën e dialogut. Serbia në njërë anë ka çështjet e asociacionit si prioritet të gjitha prioriteteve, po e shohim se dy palët po akuzojnë njëra tjetrën për mosbatimin dhe shpeshherë edhe për shkeljet e marrëveshjes. Kjo do të zgjasë edhe më tutje derisa të fillojë njëra palë apo tjetra të zbatojë marrëveshjen. Kësaj do të ballafaqohemi me një lojë të ping-pongut edhe më tutje. Tash varet se sa do të jetë vendosur te bashkësia ndërkombëtare që të shtyjë zbatimin e marrëveshjes, thot Canaj.